Skandali i bastave në futboll ka përfshirë familjen e yllit të Manchester United, Wayne Rooney. Babai dhe xhaxhai i Wayne Rooneyt janë arrestuar nga policia britanike para ditën e Saints, dhe më pas, pasi janë marrë në pyetje, janë lënë të lirë për të paraqitur në polici sa herë që do të kërkohet. Babai sulmuesi të djavit të kuq, Thomas Wayne Rooney, 48 vjeç, dhe xhaxhai 54 vjeçar, Ricky Rooney, u arrestuan nga policia angleze pas disa muajsh hetimesh që drejtësia britanike kishte ndërmarrë në lidhje me një skandal bastesh ku, me sa duket, janë përfshirë edhe të afërmit e golshënuesit të Manchester United, Wayne Rooney. Në total kanë qenë 9 arrestuar nga policia britanike në Merseyside dhe Glasgow në lidhje me këtë çështje. Është për të theksuar se arrestimi Thomas Wayne Rooney është bërë në shtëpinë e tij në Liverpool. Këto arrestime janë bërë plot 9 muaj pasi zhvilloheshin hetime kryesisht mbi figurën e mesushorit të Motherwellit në kampionatin skocez, Steve Jennings. Edhe ky i fundit ka qenë një ndër të arrestuarit e këtij skandali të bastave në futbollin britanik. Ishte pikërisht Jennings, njeriu nga nisën e hetimet pasi komisioni i bastave pranë Premier Ligës kishte vënë re vendosjen e shumave jashtëzakonisht të mëdha të bastave në takimin e Premier Ligës skoceze në 14 dhjetor 2010 mes Motherwell dhe Hearts. Bastexhit britanik bën media asaj kohe se parat ishin vënë për daljen me karton të kuq të një lojtari në atë sfidë. Sikurse edhe ndodhi pasi ishte pikërisht Jennings që u ndeshkua me karton të kuq. Gjithsesi, interesante është të kuptohet në vijim të kësaj çështje se cili ka qenë roli babai dhe xhaxhait e Wayne Rooneyt në këtë skandal bastesh.